Daqui onde is tu something what as diçka të cilën all space for some future negotiations e cila blokon të gjitha hapësirat për negociata të mëtejshme me Beogradin. Western diplomats diplomatët perëndimor duan që gjatë gjithë kohës të kenë më shumë karta, më shumë opsione në duart e tyre për të menaxhuar marrëveshjet. Veprimet e Kurtit po ja u merr me veprimet e tij Kurti po ja u merr kartat që ata kanë në dorë. Sepse çështja është, a është Kosova shteti i pavarur apo jo? A njihet sovraniteti i saj apo jo? Dhe kjo është arsyeja pse mendoj se administrata e Kurtit po përplaset me aleatët perëndimor, jo për diçka fizike, po për shkak të diplomacisë taktike që ka zgjedhur të bëjë me Beogradin. Zoti Çanak, doja t'ju pyesja, si i pati ju ato 7 pika që prezantoi presidenti Vučić vetëm pak ditë apo brenda një dy javshi më herët, për sa i përket qëndrimit të Serbisë zyrtare dhe të tij si president në raport me çështjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, ku ai u fokusua kryesisht tek veriu i Kosovës? Well, as I say, that si kurse tash, his attempt to bring clock back ai është i tunduar që ta kthej kohën përpara banjskës. Dhe kjo është e pamundur. Të gjithë i pamsh se cilat ishin 7 pikat. Ajo është vetëm një listë dëshirash dhe jo ndonjë gjë imponuese. E përmendëm në hyrje, zoti Çanak, deklaratën e ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Christopher Hill. Ndërkohë që në Kosovë dhe në Serbi, pra në Ballkan, është krijuar përshtypja që kemi të bëjmë me dy ambasador me tejet eksperiencë, por duket sikur i përkasin dy shteteve të ndryshme dhe jo një departamenti amerikan të shtetit në gjuhën që artikulojnë ata. Zoti Hovenier për situatën e brendshme politike në Kosovë dhe ambasadori Hill për situatën e brendshme në Serbi. Cili është opinioni juaj për këtë, nëse mund ta quaj, kontroversialitet? Mr. Hill organized Zoti Hill organizoi vite më parë, rreth 2 vjet më parë, that is a delivery of ammunition from Serbian arms factories to Ukraine. Dorëzimin e fabrikave të municioneve tek Ukraina, fabrikave të municioneve serbe. Dhe kjo është një fitore diplomatike për ambasadorin Hill. Ndaj nga ky këndvështrim, ai nuk kërkon ta zbuloj këtë fitore që tregon se Serbia po i dërgon municione rregullisht Ukrainës. On other aspects of Serbian politics. And that is the reason dhe kjo është arsyeja përse mendoj se Zoti Hill ka një opinion të mirë, opinion pozitiv për regjimin e Vučić, krahasuar me diplomatët e tjerë. Edhe një pyetje fare shkurt, ju e përmendët pak më herët zoti Çanak faktin që në nëntor, në fillim të nëntorit do të zhvillohen zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një pyetje që doja opinionin tuaj shkurtimisht dhe të drejtë për drejtë si gjithmonë. Përse është krijuar përshtypja që në Republikën e Serbisë mbështesin kandidaturën e presidentit Trump? Qytetarët në Serbi janë të helmuar përmes medias në 40 vitet e fundit.
Në 40 vitet e fundit, media krijoi public opinion, tek opinioni publik, imazhin se Serbia është e rrethuar nga armiq, dhe se të gjithë popujt në botë, përveç atij rus dhe ndonjë tjetri, janë kundër Serbisë.